Megjithëse ambasadorja e SBA Yurikim përsëriti edhe ditën e njëjtë kujtesën për të mos futur në listat e kandidatëve eksponentë të lidhur me botën e krimit, pa bloku nuk paska ndërmend të zbatoj ligjin e dekriminalizimit as për parlamentin e ri. Para 4 ditësh, një tjetër eksponent i LSI, deputeti i listës Ylli Sheu, Lala, ka deklaruar se ka mbyllur negociatat pazaret me Edi Ramën për të qenë pjesë e listës fituese në Tiranë, duke sqaruar se ka shumë vota. Edhe burime brenda kupolës së PS na konfirmuan se ky deputeti i opozitës parlamentare është piketuar të jetë në listë për zonën e Kamzës, ku banon aktualisht e ka disa biznese. Referuar ligjit të dekriminalizimit dhe apelit ambasadores Yurikim, Ylli Sheu Lala nuk mund të kandidohet për deputet, për shkak se figuroni dënuar penalisht për kontraband mallrash e trafik makinash në kufi e dogana. Sipas vetë deklarimit, Ylli Sheu Lala rezultoni dënuar nga gjykata Tiranë me vendim numër 420 datë 20 mars 2007 për veprën penale kontraband mallrash ndër kufitare, fillimisht me burg e më pas konvertuar me gjob financiare. Në vitin 2013, Ylli Sheu Lala u kandidua për deputet nga Fatmir Mediu për PR-n, por në listën e PD u bë deputet, ndërsa në vitet 2009-2013 ka qenë këshilltari Mediut në Ministrinë e Mjedisit, por edhe këshilltari Xhelal Mziut në Bashkinë Kamës. Ndërsa në vitin 2017 u kandidua nga Monika Kryemadhi po në Tiranë si deputeti zonës Kamës, por nuk mundi të fitonte. Dhe më 1 mars 2019 u fut si deputet liste duke u bërë pjesë de facto e grupit parlamentar të PS-s, pa folur asnjëherë në këto 3 vite, por duke votuar çdo ligj. Madje Taulant Balla, pa çka se dinte që ishte i dënuar për kontraband, e caktoi antar të Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, ku është ende. Pas një mandati si deputeti i PRPD-s dhe një mandati si kandidat e deputeti i LSI, kontrabandistin e Fatmir Mediut e të Ilir Metës ka vendosur ta kandidoj Babloku për rilindjen, pa çka se i di dënimin e faktin që deri më 2009-ën Ylli Sheu ka përdorur mbi emrin Lala për qarkullime e punë jashtë dhe brenda Shqipërisë. Të shohim nëse do ta miratojë e regjistrojë këtë kandidaturë me dambk penale. Kryetari i KQZ Ilirian Celibashi, që për koincidencë është kunati i Fatmir Mediut, peshkfshatare e Krushki Ilir Metës dhe ushtari Edi Ramës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.